Atëherë, përshëndetje, gjykata sot, në lidhje me këndaluarin Kledi Tirollari, ka vendosur vlerësimin si të ligjshëm të ndalimit të kryer ndaj tij për veprën banale të marrëdhënieve seksuale më të mëtu të shikuar nga nëni 100 të kodit penal dhe caktime më sigurimi personal ato të arrest në burg. Para gjykatës, i mbrojtërve me nuk ka pranuar autorsinë e veprës penale, pretendon që vajza e mitur ka jetuar në shtëpinë e tij bashkë me nënën e tij, e cila ka qenë në lidhje martesore me babain e tij, por nuk pranon që të ketë kryer veprën penale për cilën ai akuzohet. Me këtë vendimarrje të gjykatës ne si mbrojtje nuk jemi dakord dhe do të ushtrojmë të drejtën e ankimit në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm në Tiranë brenda afatit të parashikuar nga ligji. Ka pasur ekspertiz mjeko-ligjor për vajzën ose vajza? Deri në këtë moment, deri në këtë moment nuk është kryer akti i ekspertimit ndaj të miturës. Dhe në tilla rrethana kur nuk është e provuar, ky ka qenë qëndrimi jon që nuk ka pasur prova të mjaftueshme deri në këtë moment për të ndaluar dhe të caktuar mas në sigurinë personale me ekstremet parashikuar nga kodi i procedurës penale ato të arrestit në burg. Çfarë kërkon? Ne kemi kërkuar që të vlerësimi i ligjshëm i ndalimit të mos miratohet nga ana e gjykatës, duke qenë pa bazuar në prova dhe në ligj, dhe si rrëdhoi mos caktimin e asnjë mase sigurimi personal ndaj personit në ndërtim. Në qovë se gjykata do të vlerëson dhe në kushte ekstreme, se kishte një ndryshim të arsyeshëm, ishin gjitha mundësit për të caktuar një mas sigurimi me butë, si mund të ishin ajo arrest në shtëpi, apo detyrim paraqitje, deri në përfundim të procesit hetimor, apo sigurimi të provës që do të siguroheshe nga ana organit procedurës. Si pas nesh, jo, pasi jemi për para deklarimeve të nenës së miturës dhe të mbrojtërit e mejë. Janë dy deklarime që nuk përbejnë asnjë provë konkrete deri në këtë moment. Pse pikërisht në këtë moment është denoncuar ky rast, paktën? Nga dinia ime dhe nga deklarimet e të mbrojtërit e mejë, rasti është denoncuar para 2-3 ditësh për faktin se ema e të miturës ka pasur problematik me të jatin e të ndaluarit, të mbrojtur për me nga në këtë gjykim, dhe kjo ka qenë arsyeja pse është bërë kallëzimi në polici dhe në pas ka shkuar çështja në prokurori. Zotri, çfarë ka ndodhur? Po çka ka ndodhur? Unë tash kisha një fëmijë të vogël, teme, që nga 8 vjetë e gjysëm, edhe ajo kishte një fëmijë, një qopë. Të shë neve e po që mua betin që të jetë bashkëtoni me te. Të shë u hangë me mua ajo, uzu shë me lafë me mua betin, edhe dhe shë më ti, dhe shë më qërë me mua. Një të fshia, një të pastrua, nuk bëndot asgje. Po, thatë, me ju do mirë mund. Mirë, tha jo, rëglojun, tha jo. Dhe pasaj? Ju bashketonit me tre fëmi, do më thamë dy i kishe tju dhe një e kishe zonja? Po, jo dy, një. Një kishe u një ajo. Qupë ka ishim dy. Po djali? Djali se i ashtu, ne kishim një dhomë të veçanë. E thashon, ti këtu dërësh. Edhe njërë të lutëm. Ju keni një djalë 29 vjeç. Ajo ashtu kam treçuna un, pasi kam larguar. A e ketë larguar? Vetëm vetëm 29 vjeçari në banjën shtëpi. Ko e kam marrë unë atë bashkëtuese. Çunë di kam patur nga qi. E kam marr vet me kokën time. Vetu. Po vajza e vogël e bashkëtuesës ishte lidhje me djalin tuaj? Po jo, ai ishte nga qi. Pastaj ku erdhi djali thashën ne këtë. Po mirë, tha e ne kemi për se motën tonë, ne anë me pinë, bashkë. Aja si... Përda? Akuzohet nga përkoria se ka pasur marrëdhënie me vajzën e bashkëtuesës? Jo, nuk është e vërtet kjo. Aja e akuzoj për arsye se u angër me mua, me qëllë uzu me mua, akuzoj gjallë. A është e vërtet? Tu është ma vete. Sa ko kishte që djali jeton të me ju? Pas u kthye nga Greqia. Djali kishte dhënë me vet. Po sa ko kishte? Dhe që u kthye nga Greqia para në para se të kishte ardhur 2 javë erdhi. Sa ko kishte që djali jetonte me ju? Djalin me djali 29 vjeçari.
Tashi djali kishte shpinë e vet. Ne kishim një dhomë veçan, po ne ynim e dilnim. Po vajza, shkonde bashkë me dhomë e djalit? Po ne bashkë rrimim, me një dhomë. Vetëm gjumë im bërni me dhomë veçan. Po vajza ku linte? Beti e me përshmë. Qupën asë do dalësh, asë në qytet, asë i kunde. E ku dalësh dorë për dorë, të dalësh me vajzën. Në shkollën me kishim afër e qonim. Edhe ma betet kota. Ju po thoni se bashkëtusja ka akuzuar? Ajo vërthaj, uzu me mua, e tha u mirë jarë rëgvaj, unë do t'ju fëtëter në burë. Pra është si